Ritënsërisht temperaturat, kthjellimet do të dominojnë deri në mesditë, mësoni surprizat e motit për ditën e sotme. Vendi ynë do të karakterizohet nga mot me alternime kthjellimesh dhe vranësira shkëlimtare deri në mesditë, ku në skajin verior dhe juglindor rrezikohen edhe shirat izoluar. Sipas Meteoal, paraditja dhe kryesisht orët e mbrëmjes sjellin largimin gradual të vranësirave në vend, duke bërë që kthjellimet të jenë mbizotruese. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në vlerat minimale dhe maksimale, duke u luhatur nga 15 gradë Celsius në mëngjes deri në 36 gradë Celsius mesdita. Era do të fryejë lehtë dhe mesatare me shpejtësi deri në 33 km/h nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në det të hapur krijohet dallgëzimi 2-3 ball. Kalofshit një ditë të bukur.